Po më pyt mue. Babi tha, du me të vej, diçka, tha, po, a më kallzon. Është po e çka di bre djali jem të kallzoj. Tha, du me të vej, qysh më ke bo mue? E, thash mër djali jem, po pytje të vështirë më ke bo. Është po, masi më vejte edhe po të kallzoj. Është një natë, kur shkutëm, thash, unë edhe gruja me fjet n'odë, gruja e mur do sheqer edhe e futi në jastik. Asha, kur e shtini në jastik, na i thit kur u çum gjetëm tyje. Edhe djali, menoj që është e vërtet ajo, dhe ja nisi po kesh. Kur një dit, djali ka shku me ra me fjet, po se kemi pa na, e kish marrë do sheqer, kish fut në jastik aty. Thot na i thit kur u çum sabah, Kur këshyrë nër jastik një bubrrec që mi ato e kanë marak amëlsinën, një bubrrec kish hi nër jastik aty. Thot djali jem e merr bubrrecin. Thot he, i vogël po i vogël. Po thot s'kam çka të bajt, kam evlad. Kap e kapi bubrrecin e shtini në qibrit aty, o e rujke bubrrecin se thojke e kam evlad. Tu menu djali që për me sheqer e kina bo.